Do se ishte para parë që sot në takimin e Komitetit për Politikë dhe Financa të debatoheshin 7.4 ende të ditës. Propozimi nga Drejtoresha e Financave për futjen dhe të disa pikeve të tjera kanë gjallur debatin në këtë trup të kuvendit. Fillimisht Drejtoresha e Financave së Bahate Ajeti Sadiku kërkoi që Komiteti të fusë në rend të ditës edhe 4 pikë të reja që si pasaj lidhen me interesin e qytetarëve dhe bizneseve. Si pasaj këto kërkesa duhet adresuar kuvendit dhe lidhen me kërkesat e disa bizneseve për lirimin nga tatimin në prom për vitin 2020. Rritjen e shumës për projektin e ndërtimit të shtëpive sociale, subvencionimin me mjetë shtesë për stacionin e autobusve, si dhe për kraja materiale për ndërmarrjet e transportit urban dhe ndërurban. U tha se këto kërkesa në thelb kanë ardhur si pasojë e pandemisë dhe pozitës jo të mirë materiale të këtyre bizneseve. Fjala për pronarët e pishinave dhe të sallave të anijëve apo sallat e dashave, siç i thonim ne në përgjithësi. Even se si kërkesë do të ka vetëm një nënshkrim nga parashtruesi i kërkesës, për mes të cilës kërkohet që për shkak të pandemisë do të në vitin 2020 pishinat dhe sallat e anijëve do të nuk kanë afaruar me punën e tyre të përditshme. Dhe si rrëdhuje kësaj, kanë kërkuar që të hiqet tatimi në prunë. Kompanive për transport, transport urban dhe ndërurban, do të konkretisht për kompanitë autobuzre, si dhe kërkesën nga kryetori për të lidhur marrëveshje për subvencionimin për ndërtimin e shtëpive me rase, për rase sociale. Do të arsye pse i kemi inkorporuar që t'i kemi në këtë seancë, është se seancën e ardhshme po planifikojmë që posa të marrim barazimin e të hyrave vetanake nga thesari, do të vlerën e saktë nga thesari se sa mjete do t'i kemi për bartje. Në të seancën tjetër atëherë ne na duhet paraprakisht ta kemi aprovimin për këtu në mënyrë që të planifikojmë bartjen e të hyrave për subvencionimin e këtyre nëpër kodet e veçanta të cilat kërkohen në bazë ligjit të buxhetit. Kemi pikën e tretë si propozim vendim për subvencionimin e stacionit të autobusëve për mbulimin e shpenzimeve të obligimeve për 2 muaj. E dim që për shkak pandemisë do të thotë dhe projektit bashkimi i qytetit, stacioni i autobusëve nuk ka pasur afarizën të plotë të linjave të autobusëve. Dhe si rrjedhuje kësaj edhe lokalet të cilat i kanë me qiratë të në stacionin e autobusëve, për shkak pandemisë nuk kanë punuar, stacioni i autobusëve ka pasur humbje dhe si rrjedhuje kësaj nuk ka mundur të arrijë vlerën mujore për të paguar as pagat e punëtorëve. Në pjesën e debatit pati kundërshtime sepse duhet me nguti të futen këto kërkesa që sipas disa anëtarëve të komitetit nuk përbojnë ndonjë emergjencë. Madje adresuan dhe kritika për përgatitjen jo të mirë të kësaj seance, teksa thanë se për disa çështje të ngritura komuna nuk ka kompetenca. Ne jam që ato pika që janë pika urgjente që duhet të trajtohen patjetër, se kërkojnë votë ligjore, na është më shqyrtuar këto seance. Ndërsa pika tjera që nuk janë me nguti, të mbesin kryesuese për seancën e rrodhës. Se nuk më mduket mirë që shtoti kena me rëndi që nga kanor, shtoti propozu këto, edhe për një, nëse diju në materialin poshtë, do për subvencionimin e sola, që do edhe pishina, a kanor kërkes për këtyne pronorve, këtyne është kërkes për lartë që nga me... Në manë 7 pika i kemi të përcaktuara në rëndën e ditës në materialin e marrën nga ju, dhe 7 të tjera propozuat të futën këto, në mënyrë të jashtëzakonshme, pa ndonjë rëndësi të veçantë, edhe vërtet nuk kanë asnjë rëndësi të veçantë. Përkundër arsyetimit drejtoresh që ju po jepni, nëse vërtet është ashtu, është dashur me kohë para po. Sepse ne edhe ashtu një narë s'kena mojtë sonës. Shkurt ju, tash jemi në mars. Unë e kuptoj që mund të futet në rënditë një pikë, eventualisht dy nëse janë të rëndësisë veçantë, janë urgjente, kërkuar me termin caktum kohor, po veç të propozojmë pika, sa më tha unë, vërtet nuk ka asnjë kuptim. Ky është menimi jam. Na nuk mund ta futni ti subvencionohet kurse këtyre të tjerëve nuk i subvencionohet. Prandaj unë e lëm që kjo propozohet ose të shkon në mënyrë komplete, të analizohet ose të hiqet komplet kjo punë. Gjatë debatit pati edhe mospajtime për pikët e ngritura këtu vrejtë ndallime. Unë veç po e jam arsyetimin që seancën tjetër do ta kemi bartin e tyrave dhe nëse nuk kemi një aprovim paraprak për ndarjen e mjeteve, për subvencionimet. Po pse unë të tjetër mujna me aprovu edhe... Po jo, po dhe të pengru pikën e kuvendit me mjetet ndarën... Ose është të pengu, nuk është të pengu si të seancën... Komiteti për Politikë dhe Financa miratoi rendin e ditës me pikat shtesë, ndërsa në kuadrët të tyre, disa kanë të bëjnë me shpallin e interesit të përgjithshëm, dhënjën në shfrytëzim të disa gastrave kadastrale, si dhe propozim vendimet për rishqyrtimin e disa vendimeve.